Edhe pse Vuçiç dhe regjimi i tij fikën transmetuesit publik, vendosën barikada në rrugë. 4 to 5% of the voters in 4 deri në 5% e votuesve në Serbi dolën në rrugë dje. Dhe ata janë shumë të zemëruar. 7 muaj pas tragjedisë. Removing themselves from the responsibility, the police is not working properly. Qeveria s'ka më përgjegjësinë, policia po punon kundër popullit. University professor doesn't get any paid money for their work for 4 months. Profesorët në universitete nuk marrin paga shtesë për punën e tyre shtesë. Almost like collapsing in duket se çdo gjë po shkon drejt shkatrimit. Asking for the free elections, free media, democracy and rule of law. We don't have a rule of law. Ne kërkojmë zgjedhje të lira, shtetet së drejtës dhe luftën e korrupsionit. Atje ka dhunë fizike, dhunë kundër medias dhe kundër individëve. Unprotested days put in the prison regardless their students, their university professors, their intellectuals, people who have from Croatia, from Crna Gora, Montenegro. Shpesh në të protesta janë bashkuar dhe studentë nga Kroacia. They're removing them from our country. Nga vendet e tjera dhe janë bashkuar. Repression here. Po është një ajo çfarë konkluzohet është një dhunë e madhe në Serbi. Actually need for provocation. We are here as the protesters and ne nuk kemi nevojë për provokime, jemi thjesht protestues qytetarë duke kërkuar demokraci, zgjedhje të ndershme, të cilat nuk i kemi në Serbi në këto 6 deri 7 vitet e fundit. Atëherë, çfarë mbetet për të bërë në të ardhmen? Cilat janë planet e juaja si protestues apo si opozitë? Political parties as the opposition parties Partit politike dhe grupet opozitare po ndjekin this lead from the student movement. Protestën e studentëve, now became e cila tashmë është bërë më fuqishme duke u kthyer në një faktor politik. Are just following along. Dhe partit politike thjesht po ndjekin këtë rrugë. They said the students and they said okay now Dje ata u thanë studentëve se tani si student ne e kemi ignoruar këtë protest për 7 muaj në Serbi, ndërsa tani do të bashkëpunojmë me ju dhe do të integrohemi në këtë protest bashkë me ju. Duke detyruar regjimin që të na japi zgjedhje të lira, të paktën të jenë të ndershme, jo si vendet e tjera, por më shumë se çfarë është tash. And so this is now what's going on. Kjo është ajo çfarë do ndodh tashmë. Në javët e ardhshme do shikoni më shumë protesta. Nuk e di nëse e keni dëgjuar. In 2027 what needed to happen in Belgrade. Por atë që mund ndodh në 2027 në Serbi. Of course, a huge corruption deal. Sepse këtu ka një korrupsion të madh, një marrëveshje për korrupsion të madh. More money spent on it than Olympics in Paris. Më shumë para të shpenzuara të pajustifikuara. Njerëzit janë të tërbuar për të fakt. Dje njerëzit dolën për të bllokuar ndërtesat, të cilat përdoren dhe nuk janë përfunduar akoma. Works and construction sites and also institutions. Po ashtu edhe institucionet. There were 2 days ago the finished blockage of the para 2 ditësh pati një protestë nga ana e profesorëve të universitetit përpara një ndërtese të qeverisë serbe. They are not receiving salaries. Ata s'po marrin pagat. Prosecuting them. It's po përndiqen like a terrible situation. Dhe është një situatë shumë të merruese. Për sa i përket shtetit të drejtës. Po tani mendoj se pas disa javësh do të shikoni më shumë pa kënaqësi në përbllokjet serbe, rrugët serbe, duke detyruar regjimin që të mbajë zgjedhje të lira. Nuk e di nëse jeni ju në dijeni të deklaratës së presidentit Donald Trump, i cili ka parandaluar një ndërhyrje ushtarake në Kosovë. Nga ju, jo vetëm si aktivist, po dhe si ish deputet, do doja
të kisha një opinion në lidhje me këtë qasje të qeverisë së Beogradit. Let me tell you that only what we know here is as we heard that, we know that. Më lejoni të them që atë çfarë mund të ne dim deri tani. As I figured myself. Ashtu siç unë mendoj, është se presidenti Trump the incident and terrorist act in Banjska. E ka fjalën për incidentin në Banjska. Besoj se asaj referohet. Some people thinking of making a new dhe disa njerëzve që mendojnë se do të bëjnë disa akte të tjera terroriste apo akte të tjera problematike dhune në Kosovë, të cilat do ta vendosin fokusin nga protestat në Serbi në Kosovë, të cilën ne mendojmë se ky është qëllimi i regjimit. Por problemi këtu është se ka forca reale për të përdorur për qëllime nacionalistike. Ata përdorin retorikë nacionaliste. Njerëzit që shkuan në Banjsk, ata që organizuan këto, nuk janë më në Serbi, nuk po ecin në Serbi. Police interview for 2 hours, and that's it. He's working here properly. Por, e vërteta është se ai po jeton dhe vepron në Serbi, ka dhe bodyguard dhe e kemi parë dje duke ecur në bulevard. Madje patin takim në ndërtesën e kryetarit të bashkisë, që është we see this unjust every day. E shikojmë këtë gjë të ndodhur çdo ditë. Jam i sigurt se njerëzit në Serbi janë të turbuar dhe të hetur. Shpresoj se shumë shpejt të largojmë regjimin e Vuçiç, i cili është një vimësi i regjimit të Miloševićit. Ne të kemi zgjedhje të lira dhe të fillojmë të ndërtojmë vendin tonë ashtu siç duhet dhe të bëjmë ndërtojmë një rajon më të mirë me partnerët rreth rrotull, të punojmë bashkë dhe të jemi një shembull i mirë për pjesën tjetër të Europës dhe të bëhemi shumë shpejt antar të Bashkimit Evropian. Mr. Miketic, thank you for your time. Faleminderit që ishit me ne sot. Thank you. Faleminderit.